Më shumë se 30 studentë të Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë në Universitetin e Korçës janë bashkuar thirrje së Kryqit të Kujt Shqiptar Dega Korçë, duke dhuruar gjak për njerëzit në nevojë. Fushata e dhurimit vullnetar do të vijojë deri në fund të vitit edhe në fakultetet e tjera dhe institucionet shtetërore. Hera e parë që dhuroj gjak. Vendosa sepse dua që të ndihmoj të gjithë ata që kanë nevojë për gjak. Sepse nëse unë mundem të dhuroj, pse mos dhuroj? Të gjitha ata që mundin të dhurojnë gjak, dhe le të dhurojnë, sepse nuk është në një problem i madhë. Qofë se je ishë gëzon shëndet të plot dhe mundin të abërshë të gjithë, s'ka asë një problem. Era e katërt. Sa e ledova më njoftimin, erda me njëherë. Të dhurosh gjak është njësoj si të shpëtosh një jetë dhe nuk është problem të dhurosh disa mililitra gjak. Deri tani kanë dhuruar gjak vullnetarisht rreth 300 persona, shifër kjo pothuajse e njëjtë me një vit më parë. Me fushatën e ndërgjegjësimit që po zhvillohet në institucionet shtetërore dhe universitet, pritet që kjo shifër të shkojë deri në 400 në fund të këtij viti.